Si rallëherë në historinë 59 vjeçare të Festivalit të Këngës së Radio-Televizionit Publik Shqiptar, edicioni i si vjetëm për shkak të pandemisë COVID-19 do të zhvillohet te kolonat në varësi të motit nga datat 10 deri në 25 dhjetor. Organizatorët e Festivalit të Këngës rrëfejnë detajet. Do të prezantojnë festivalin aktoria Jonida Vokshi dhe gazetari mirë njohur Blendi Salaj, i cili do bëjë edhe skenarin e festivalit. E reja do jetë që festivali për kushtet do të zhvillohet jashtë. Gjykoj që festivali është një institucion që duhet mbrojtur dhe në kohë murtaje. Është shumë unikal. Do të ngelet i barazvlefshëm ndoshta me festivalin e 11. Festivali Radio-Televizionit nuk u ndërpre në 97-ën, më vjen mirë të them gjithmonë, kur fatkeqësisht nga plumbat qor u vra dhe një fëmijë brenda shtëpisë nga rikosheta. Kemi dalë nga një interjer i zakonshëm i përhershëm gjithmonë që është Pallati i Kongreseve dhe po shkojmë në një arkitekturë shumë solide, shumë interesante, që duket sikur vërtet e mbron festivalin nëpërmjet atyre kolonave. Nëse një prej artistëve do të preket nga COVID-19, ai do të zvendësohet nga këngëtari pasardhës, ndërsa votimi i jurisë që do të përzgjedh këngën fituese, që do të përfaqësojë Shqipërinë në Eurosong 2021, do të bëhet në mënyrë transparente. E para do jenë shqiptarë gjithë, do jenë njerëz, njohës të mirë të muzikës, të tekstit, të kontekst, unë mendoj që edhe juria do jetë po kaq profesionale. Mungesën e emrave të njohur të këngëtarëve të traditës në këtë garë, Martin Leka e shpjegon kështu. Unë mendoj që nuk mund t'i ndajmë në këngëtarë të rinjë 10 vjetër, sepse kemi qenë të rinjë dhe unë jam bërë i vjetër. Komisioni që ka përzgjedh emrat që do të garojnë në këtë festival përbëhet nga artistët shqiptar, këngëtarët Alma Bekteshi, Jonida Maliqi dhe Ugend Bushpepa, poeti Agim Doçi dhe kompozitori Klodian Qafoku.